When you get to Lyon, don't be fooled. Për dhe mel ma keni emnin, asi gjithë shtin ty me mqiu me kërtan diqat je. Për me mor temin, se kom pritu, me bu me më thonë një të thëm, unë të kisha qu. Për badi avgji, testit ja kom kalu, shakarin do dhe me repin kush do me kalzu. Repera me tekste, gugu pici gu, industriat kof qushtu, industri nuk po du. Shakarin vin top lista, kur jom i vet, mi reper që do me dhiz me intervista. I qesh fardu muzikat, e jo, si kur do të që po duhet mi vet disa. Halal i koft guess who, se ish me hlem për disa. E kish lon muzikën po bebëj ke që nuk disa. Nuk o këtu i nati se talent nuk o këfinta. Për e t'bull po folim bës bu bëk ishe se dita. Shakari thët me rima veç urani e dimbir. Ta kisha spjegu po nuk kam plas të len shlir. Veç mun është mengu skemën, loja i popit ke thjesht. Shkoni vet në gjurim demën. S'po lypi shumë o gjia, 30 i pia, 30 albume. Respektin e do dhia, vse bëj për koncerte që i vi në nën qia. E bëj bërë që shto, se bërë që shto mbohet. To shë kryta, qohëm kur t'ju qohët.